Jagdardan și păria și pări. E tu ori și părinia, tirana mea Pristina, scumpină ce și pe și pe părbire, ea m-a fi putie, ziar și păria e cea măria, când a fi lângă și i-am corțar, alfabeti și pătar. Tigărai, trima, vemenam, iugă-ambăl, iugă-ambăl, lăsaram. Iam, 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 gata-n Kosova, gaul cine e Jacoba? Ga Priștina, e gostivari, de precaza, de pe Iașari. Șandăron, cu teuta îmbretăron, fierbini să dea lândricion, pe rândia Apolon. Girocastra, malacastra, gurita, mă gurita, te pelena, bicala. Të nderuar pjesëmarrës, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në këtë tryezë të rrumbullakët. Lëvizja Shqipëria e Re për disa javësh ka në fokus të saj organizimin e tryezave të rrumbullakëta në mbar Shqipërinë. Deri më tani kemi realizuar të tilla tryeza në disa prej qyteteve kryesore të Shqipërisë, ku po përmend këtu qytetin e Vlorës, Fierit, Shkodrës, Elbasanin, Beratin e të tjerë. Ndërsa sot kemi zgjedhur që të realizojmë tryezë të tillë të frytshme edhe në qytetin e Krujës. Qëllimi kryesor i këtyre tryezave është që të mbledhim sa më shumë ide dhe propozime nga ana juaj, të cilat natyrisht do të konkretizohen në një platformë të caktuar dhe më pas do të dërgohen për të shqyrtuar tek institucionet me fuqi vendimtarëse. Temat për të cilat do të flasim sot janë katër tema kryesore, të cilat na ndjekin hap pas hapi. Bëhet fjalë konkretisht për arsimin, punësimin, shërbimet sociale, si dhe për ide dhe perspektiva për vitet 2012-2021. Përgjatë këtyre ditëve ne kemi qenë aktiv si thuaç në qytetin e Krujës, edhe me intervista të ndryshme që kemi realizuar për media në online 77 News, ku kemi marrë intervista të ndryshme me qytetarët, të cilët natyrisht e kanë mirëpritur goxhak të nismë dhe janë shprehur që tashmë ka ardhur koha që të dëgjohet zëri të rinjve. Ndaj këtë mirëpresje nga ju sot, sa më shumë ide dhe propozime të frytshme. E quaj tryezën të hapur për të marrë mendimet tuaja. Sistemi arsimor në Kruj vitet e fundit është përmirësuar mjaft ndjeshëm, por si në çdo vend tjetër ka gjithashtu dhe mjaft gjëra që duhet të përmirësohen. Cilat mund të jenë disa pikat kryesore për sistemin arsimor në Kruj? Mësuesit duhet të jenë më të kualifikuar. Në bazë të çdo vit duhet të organizohen provime për mësuesit në shkollat e Krujës mungon praktika. Është mësdoshme që të organizohet mësim dhënia në bazë të praktikave. Mungon laboratorët dhe e kimisë, fizikës, matematikës, që janë mjaft të domosdoshme për mësimin, që nxënësit të kenë njohuri më të qarta dhe më konkrete për sa i përket mësimit. Gjithashtu është dim që është epoka internetit. Në çdo shkollë janë internet, janë instaluar programet, mirëpo interneti nuk funksionon.
dhe besoj se çdo klasë, çdo klasë, çdo gjimnaz duhet ketë, gjimnaz, një gjimnaz është, duhet ketë internetin për të bërë mësimin më mirë. Gjithashtu janë palestrat. Palestrat mund të jenë vësimje targëtimi, por gjithashtu janë vësimje të mësimi. Dhe në katër shkollat e Krujës, mungojnë palestrat, gjithashtu dhe në gjimnazi nuk ka palestër në gjëndje të mirë. Pastaj po të përmendim fshatrat. Fshatrat duhet janë pika ku mund duhet na luajë më shumë për sistemin arsimor, sepse po të shkojmë në fshatrat të ndryshëm të Krujës, në një ambient të vetëm bëjnë mësim 4 klasa, nga klasa e ka parë deri në 4. Krujës i mungojnë shkollat profesionale. Kjo gjë do të mundësoj që nxënësit të ndjekin profesionet e tyre të ndryshme. Punësimi ka rënë mjaft ndjeshëm dhe ka mjaft papunë në qytetin e Krujës. Mendoj se duhet të jepet prioritet sektorit privat më shumë se sa sektorit publik, sepse Kruja ka mjaft ambiente për të përshtatshme për të bërë punë private. Gjithashtu janë të sapo diplomuarit janë ato që hasin më shumë vështirësi në tregun e punës. Duhet marrin pagën e ndihmës sociale ato që me vërtetë meritojnë, ato njerëz që me vërtetë janë në nevojë. Dhe gjithashtu duhet jepet përkraje këtyre fëmijëve që janë pjesë e këtyre familjeve në nevojë, që është një temë që duhet diskutohet shumë dhe për shemb në Kruj ka disa familje që janë në aftësi të kufizuara, të gjithë familje. Besoj se fëmijët e këtyre familjeve duhet të merren në ndihmë nga shteti për të arsimuar dhe që ato të kenë një fëmijëri, të kenë një fëmijëri njësoj si të gjithë fëmijët e tjerë. Bizneset private që janë këtu atë sot nuk të ofrojnë asgjë, as garanci. Je i pasiguru, të gjitha janë këtë punim të zezë. Në punë të zezë bëhet fjalë, pavarësisht që dalin e flasin në tonë shuk-shuk, po është çdo gjë në zezë. Ka rritë që thotë më privati sot ndaqë për merë për në të nuk hajde puna, për të siguru nuk të siguruj. Paktën për nga në e punësimit, kërën e ndima, dhe mëllon pozita geografike që ka, tuk e shenë afrë me Tiranë dhe dursi njëzit mund të ingrenon në punë në këto qytete, duke qenë se këto ofrojnë edhe mundësi punë më të mëdha. Përse problemi të kryes thjesht, problemi themelor dhe më adekuat, unë mendoj se është ndodhja e mjedisit që po i shkaktohet këtij qyteti, që po ja humb ato edhe vlerat që mohat domethënë, për vlerat historike dhe unë si banor praktikisht është pamundur të veprojmë sepse në pronësitë atyre janë njerëzit që sot për sot drejtojnë shtetin shqiptar dhe ne jemi pafuqishëm ndaj tyre. Çdo lloj lëvizje të bëjë qyteti Krujës, këtë ishte një lëvizje e dështuar që në fillim. Thjesht është që zëri qytetarëve të Krujës të dëgjojë të paktën parlamentin e Republikës, kurse në parlamentin nuk dëgjohet sepse deputeti nuk profeson më popullin, po profeson partinë. Dhe duke mos profesuar popullin, dhe duke profesuar partinë, popullit i mendet që thridhet presë, kur do të bi bingo, si thënë. Këto janë problemet e Krujës. Pastaj problemet specifike mund të ketë edhe më tepër, por problemet kryesore parimorën këto. Ndodhja e mjedisit dhe shkatrimi që është bërë arkitekturës së qytetit me disa ndërtime që janë jashtë çdo standardi. Unë mendoj që ne sot këtu jemi për të krijuar një zgjidhje, sepse para shumë probleme të dim. Ideja kryesore është që ne të mendojmë se si mund të ecë para këtij vend. Tani ideja është që një vend do të zhvillohet një farë mënyre. Si mund zhvillohet një vend? Mund të ketë një kapital fillestar që zhvillohet. Që të ketë një kapital fillestar, duhet që ajo peshkia që kemi në tatu të marrë një kapital shumë më të madh se çka mund të ketë ajo. Po ne jemi një vend i vogël edhe aq mundsi ka buxhet, e kuptoj. Të kputzve pa për tjerat asnjë s'i ka shumë. S'ka pas as. Krye o keq për punë. Është keq për punë, keq për infrastrukturë, keq për spitalin e Krujës nuk ka më ato mjek që kanë qenë janë s'ka më specialista.